Zhvillimi i infrastrukturës gjatë viteve të fundit, por edhe programet e investimeve që lidhen me antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, sollën në Tiranë 35 sipërmarrje italiane, që u njohën në mundësi që ofron vendi ynë në këtë drejtim. Aktiviteti u organizua nga Italian Trade Agency në bashkëpunim me ambasadën italiane në Tiranë, ndërsa gjatë tij u theksua se lidhja e Shqipërisë me pjesën tjetër të rajonit, nga pikpamja e transportit dhe energjisë, është një çështje me përparësi dhe kësaj mundësitë për bashkëpunim përqendrojnë kryesisht tek infrastrukturat e transportit, energjisë, sociale si dhe ato turistike. L'Albania è particolarmente interessante per le imprese italiane perché Shqipëria është veçanërisht interesante për sipërmarrjet italiane sepse është një vend që ka ndërmarrë rrugën për antarësimin në Bashkimin Evropian. Në janar u prezantua një plan specifik nga qeveria shqiptare me më shumë se 200 masa specifike. Ndërkaq, përfaqësuesit e Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit sollën në vëmendje incentivat që ofron vendi ynë për investime në turizëm, ndërsa theksuan se po punohet për kapitalin njerëzor të nevojshëm për sipërmarrjet. Unë do t'ju ftoja pse jo të investoni në Shqipëri, turizëm, në inxhinieri të tjera civile, banesa e tjera e tjera, dhe realisht Ministria përgjegjëse për ekonominë, kulturën e inovacionit që ka çështjet e punësimit dhe arsimit profesional, është duke punuar për kapitalin njerëzor që t'ja vërë në dispozicion dhe të bëjë të mundur zhvillimin e biznesit tuaj nëpërmjet kapitalit njerëzor. Kreu i Institutit të Ndërtimit Artan Shkreli e vuri theksin te nevoja për të projektuar me standarde të qëndrueshme nga pikpamja mjedisore. Që në nivelin e projektimit, ndërhyrjet duhet të jenë të tilla që të mos kemi nevojë për të mitiguar. Pra vetë projektimi duhet të jetë i tillë që në përfundim të mos ketë ndërhyrje rivlerësuese ose atë që quhet spekulim estetik mbi një objekt, duke krijuar po të njëjtat kubatura, po me një planifikim më të mirë në nivel të territorit dhe me një, po themi, dhe një zbatueshmëri më të mirë dhe me materiale më të qëndrueshme në kuptimin e kohës, kuptimin e riciklimit apo dhe në kuptimin e emisionit të lëndëve të dëmshme. Gjatë aktivitetit, u theksua se inxhinieria dhe arkitektura italiane, ashtu si dhe sipërmarrjet e ndërtimit, mund të japin një kontribut të madhe dhe fal lidhjeve historike dhe kulturore. Po ashtu u prezantuan dhe mundësi financimi që mund t'u vinë në ndihmë sipërmarrjeve të interesuara për të investuar në vendin tonë.